Së bashku me Orindën, keni qenë të hapur për sfidat që keni pasur në rrugtimin për t'u bërë prindër. A ke një mesazh për çiftet që mund të jenë në të njëjtën situatë? Fakt, Orinda ka folur dhe mirë bën, edhe për hir të asaj, unë jam shumë i çuditur, realisht jam shumë i çuditur se pse ne si shoqëri, unë i pari, kemi qenë kaq të mbyllur. Njerëzit duhet të flasin. Domethënë, ata që duan të bëhen prindër duhet të flasin me këdo vërdall, sepse më besoni ka shumë të tjerë vërdall të cilët mezi presin të komunikojnë, e ndoshta të ndajnë eksperiencat dhe të diskutojnë për vështirësitë e tyre, sepse të bëhesh prindër nuk është një proces aq i thjeshtë sa që e dinim, pra ka komplikacionet e veta, ka specifikat e veta çdo çift, kështu që flisni. Te profesionistët shkoni, konsultohuni për të bërë realitet. Nuk ka arritje më të madhe se sa të kesh një fëmijë, 2, 3, 4, 5, të kesh mundësi, domethënë. Kështu që të gjithë ata që, sidomos meshkujt, sepse është një tabu të diskutohet, nuk është çështje force, nuk është sa macho je, nëse nuk ke vështirësi në të ngjizurit një fëmijë apo të bërë sa ëndër realitet. Flisni, komunikoni me shokët, me miqt, me njerëz të afërt, me profesionistë të fushës dhe më beson ndihmon shumë. Orinda la ekranin për podcastin e saj. Si po i shkon? Po tani, me thënë të drejtën, Orinda ka dashur ta lërë më përpara, por nuk e kam lënë unë. Duke qenë se e la shumë, thash njëri tri, po ka bërë shumë mirë. Kaq mund të them, ka bërë shumë mirë. Orinda e bën shumë mirë atë punë, është dhe fitimprurse, ka dhe efekt shumë të madh. Okej, televizioni është një gjë e rëndësishme, po dhe podcasti, sidomos ai i targetuar siç e bën Orinda, unë mendoj që është një kryevepër e vogël në atë botën e internetit. Dhe bravo i qoftë, se s'ja kam thënë ndonjëherë publikisht, po bravo është e zonja vajza. Momenti më i çmuar që ke përjetuar së fundmi në jetën tënde? Momenti më i çmuar është para 2 ditëve, po flia, ata razjohet shumë shpejt. Po flia dhe unë nuk para flesh shumë, e kam gjumin e lehtë dhe ndjeva një puthje dhe thash, ç'është kjo dashuri e madhe që më ngjes nga Orinda, dhe vetëm kur dëgjoj një babi të dua shumë. Nuk më ka kaluar akoma ajo ndjesia. Erdhi më u zgjua, po bëj gati për t'ikur në shkollë me Orindën, se ato zgjohen më përpara, dhe erdhi po puthi këtu te balli madje, edhe babi të dua shumë. Edhe iku, nuk di. 4 vjeç e gjysmë ishte wow. Bota në dorën time, domethënë kaq. Ju falenderojmë për këtë rrëfim që ndave me Bordon dhe shumë suksese me Kazermën. Shumë faleminderit, suksese edhe ju dhe ju pres tek premiera datë 20 në të gjitha kinemat.